mama. Vesh tu qesh me kallëzut që ka lëgumë dhe. Që shtu vije? A? Që shtu vije unë? A dhe ti, a? Hajde mirë se erdhe. Po që shjeni bre, a e një mirë? Po që ka jep shtjel kështu, bora është atje, këtu e kemi ngrot, nuk është kesh. Këtu mrena po, po jashtë. Tu është ngrot që është në Kosovë, në që është salon, mërdhi është banë, jo po që me bo, kështu e kemi. Po, mirë që shjeli, a e një mirë. Mirë, ju dini që ju dua, po. E që ka paske orë kështu me këtë letër, fjallim, a? A e ti qa ko mordë, e kom bo një kongë, ne? Jo, mos më thuaj. Po, e kom bo një kongë, edhe... Qëshin ali mirë, qëshin ali mirë, qëshin ali mirë, qëshin ali mirë, me shnet dhëmë të imi këpa mirë ti kam bojë. Fartë mirë. A me marë një qasë i ka lupi më gjitë edhe unë e vrako? Ba, ba, i kule. Kule. Ty edhe si jenë dhëmë se ja ke këthi shpinë në kamerët. Ai, për shëndet, ai a bëna për ajrë që ata dhëmë se fërtë mirë ja kishë bojë. A ba, Hila, a jetu pi pepsi hale? Ja, për pi fondë. No! Pse kusht ka thonë ashtu? Po, buri, i thash për pi pepsi me të dukë seksi, a i tha, pi fondë, mu dukë si kondë. I gabë i qipi, ma. Kur dërë me koni mra... Ku i kondë kjo? Qështje, kullëmëri? Që hyrë, qështje, a je mirë? Pak ma kënej se shumë për mas të kam. Qështje hyrë, a je mirë? Qa dole kësa i dhej? Po, e po, që ti po vjen këto më kajtë hollet e lirëtë, ta është dhje dhëtë. Me heka të keqëtë. Me heka ta të keqëtë. Ha, për çka e erë dhe kalë dhëna? A për dina e nusja që e komorë. Po? Ajo. Po? Ta në ditën shilë të subë, bre, thashkoj ta këshyri siri, që ato botja qili dherën kështë të rekë, vetësynin, si lëpavë, si lëpavë. Kur qa me po, ajo, online aty në kamerë, më një farë të qëtë që, të thënë, se në ty besbaj, ta në ditën ri, kejtë vjehra i banë. Që? Vetë të qili dirë në rap. Apo a kap telefonin pa për dritore. O, që? A u qarë? Pa i tje din femna të kur janë nervës bërtet, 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 edhe fëndë, ma mirë së fëllë e po dhe? Po, qka ja prekshë telefonin, mëri? Pa e ki po që kej duje, ja i natu nejtë telefon, e une, e ti, aje, ata e krejt, ani bile, une ti që e kina qirë ka një adres falsë, aty sa mu se zotë. Jo, pa mire kia, dhe njoni dhe të qam tha. A ma që një foto, etë martja qoj foto në mihirie, bronzë, me flak zeza korokon. Qiqe! Pa në të me flëtë zjeza më mga kishë mua, di zënë zë shkone. Po, që ka dhe? Më me hetoj dreqi. Pa femna trimnish është ajo që e bën një selvije të rak, pa shmink, pa fotoshop edhe ma qënë. Do! Dhe të një t'i krejt. Ja, po të i sko që asë së dheqë, po i na ploka, i di që akom bëni me une kur të të fëtë. One njënit, ja kom që fëtë një kërë. Edhe? Po, tas këtu kërgjës për shë, tha një kërë. A o kjeri, tha pu, tha është që le dirën se mrena jënë. Qarë përët, mirë ja paske bojë. Po dhe. Po ndytë sotit mëri kërës për pëstën dhe që katë harit, këtë dhe qërshime. Kërë kërës për pëstën ato i loqët që për marim. Do, ho, ho, ho. A i kule, a i kule. O digitalizu dhujeja. Na të më shmi që ma nuk po dina, ta janë digitalizu, ta shë dhe ushqimin kanë mja njës digital me hongër. Ajo, po. Atë burit të më djemët, ja kam bërë një sahat digital. Po. So her e vetë qa, so sahati, a i hishë kështë së pëmënin. So sahati, hishë, so ti shkoj, ta shë. Ej, ty një për desë, so është ora. Qa tha? Ajtë më shmedi qa tha. Hetë se pjestaj e tha ta shë 12 me 45. Ha, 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 ha. Ku, a dirë në i kule të siri? Ka. I në atë face bë, ka që shpithonë? Po, po. Kur dëktëri e me dhëmëve? Po. Online. A di që më dha? Qka? Që që ki dhëmën? Një ufti. He, u tash vetë me veti, oj, hyrë. Po ti shakon online me gjinë kolëgën, po hërë, hërë, hërë. Po e hokëti, o, zëtë po e hokëti. Po e nërë se ti përmirësuhësh.
Ai majmuni s'ka pos mundësi, ju ka dosht mu bo njeri, se na. Pa, dhe në hyrë që sot me 6 vjetë, din me pënu me i fanë. Po. Me 10 vjetë e din qka për në hëbë. E une, me 12 vjetë, e kom dit që kësë lëku që është bëdalli se ka njëfë gjyshën e vetë. Që ashtu e kënë vokë, po adi që shë a kipi kokë, temës, si kur me posë në i farë parandjenje. Se? Pash për që temë, jë morë, na imit mja kaldu një kongë që e kom botë, ashtë mas jeti këtu, mu në shlerisht mja njësë më amoj të zhogin. Konga quhët, shpia plët, s'ko muhabet. Njësja. E kom morë tesi që më smjahu që është e gotë, po në këtu pak e kom shkotu. Të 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 ta, fë të ta, zup, sa, zup, zup, sa. Kejtë familja në internet, muhabet me telefonin, kësh Samsungin, kësh iPhone-in. Të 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 ta, fë të ta, zup, sa, zup, zup, sa. Në WhatsApp e dhe në Viber, në Facebook ose në Twitter, tuk qirë kësh qka postaj, kërë sëtë kujti komentoj. Fëtëtëta, fëtëta, stu, sta, si zi, si, sta. Ndëdh i vënohet së djaroni, pse like fëtën nuk ja boni. Qëtë që shkupi muhabeti, u bas mundje interneti. U bas mundje interneti. Fëtëtëta, fëtëtëta, stu, cëp. O, Mari, hyrë paket me mëshkanë. Paj, nashta dhe ja se ty bëni dëst i jemi. Gabriel Marquez thot, mosha nuk është ajo që ki, pa ajo që besën se ki. Lajnë me ginekologën, po hër, hër, hër. Po e hokti, o zëtë po e hokti. Po nërë se ti përmirësuhës. Aj, majmuni s'ka posë mundësi, ju ka doshtë mu bo njeri, se na. Pa, dhe në hyrë që sot me 6 vjetë, din me pënu me i fanë. Po. Me 10 vjetë e din qka për në hëbë. E une, me 12 vjetë, e kom dit që kësë lëku që është bëdalli se ka njëfë gjyshën e vetë. Që ashtu e kënë vokë, po adi që shë a kipi kokë, temës, si kur me posë në i farë parandjenje. Se? Pash për që temë, jë morë, na imit mja kaldu një kongë që e kom botë, ashtë mas jeti këtu, mu në shlerisht mja njësë më amoj të zhogin. Konga quhët, shpia plët, s'ko muhabet. Njësja. Se? E kom morë tesi që më smjahu që është e gotë, po në këtu pak e kom shkotu. Të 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 ta, fë të ta, zup, sa, zup, zup, sa. Kejtë familja në internet, muhabet me telefonin, kësh Samsungin, kësh iPhone-in. Të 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 ta, fë të ta, zup, sa, zup, zup, sa. Në WhatsApp e dhe në Viber, në Facebook ose në Twitter, tuk qirë kësh qka postaj, kërë sëtë kujti komentoj. Fëtëtëta, fëtëta, stu, sta, si zi, si, sta. Ndëdh i vënohet së djaroni, pse like fëtën nuk ja boni. Qëtë që shkupi muhabeti, u bas mundje interneti. U bas mundje interneti. Fëtëtëta, fëtëta, stu, cëp. O, Mari, hyrë paket me mëshkanë. Paj, nashta dhe ja se ty bëni dëst i jemi. Gabriel Marquez thot, mosha nuk është ajo që ki, pa ajo që besën se ki.